Të revoltuar pa mas, pensionistët grek ngrihen në protest, po vdesin murie. Qendra e kryeqytetit grek Athinë është bllokuar për disa orë mëngjesin e të mërkurës pas një proteste të qindra pensionistëve të mbledhur në sheshin para parlamentit. Më pas ata janë drejtuar nga zyra kryeministrore duke hedhur parulla e duke mbajtur në duar pankarta. Në kërkesat kryesore të tyre veçohet rritja e të gjitha pensioneve, pensioni më i ulët jetë 650 euro nga 384 që është sot, rikthimi disa taksave të mbajtura pa drejtësisht e të tjerë. Përfaqësues të shoqatave të pensionistëve që kanë folur me ministrin e shtetit kanë mundur të sigurojnë pas 3.5 vitesh një takim me kryeministrin Mitsotakis në datën 14 tetor. Na i kanë prerë thuajse për gjysmën pensionet. Jemi në prag të varfërisë dhe urisë, në kontrast me njerëzit që na qeverisin dhe që jetojnë mirë. Ne po vdesim nga uria, thon ata. Protesta pensionistëve vjen në një moment të thellë të krizës energjetike dhe inflacionit rekord që po përballon shoqëria greke, ndërkohë që sindikatat e sektorit shtetëror kanë shpallur grevë të përgjithshme në datën 9 nëntor me kërkesa kryesore për ballimin e rritjes të çmimeve dhe rritje në rrogave. Jemi të detyruar të mos ngrohim shtëpit, të mos lëvizim me makina dhe të reduktojmë sasinë e ushqimeve që blejmë nga supermarketi, shprehen ata. Sipas Institutit Kombëtar të Statistikave, vitin e kaluar, në vitin 2021, 6% e popullsisë ose 624.000 grek deklaruan së përballën me pamjaftueshmëri ushqimesh dhe për 156.000 të tjerë kjo mungesë ishte tepër serioze. Gjithashtu 1.2 milion grek deklaruan që kishin frikë se ndoshta nuk do të mund plotësoni nevojat e tyre për ushqim. Në kushtet e pasigurisë ekstreme të shkaktuar nga kriza energjetike, është paraqitur orët e fundit në parlament plani buxhetor për vitin 2023 që përfshin masa mbështetëse prej 3.5 miliard eurosh dhe parashikon edhe një rezervë prej 1 miliard të tjera për të përballur me zhvillimet negative në frontin e luftës energjetike, duke pritur që inflacioni këtë vit të mbyllet në nivelin 8.8% dhe të bjerë ndjeshëm në 3.1%. Vitin e ardhshëm, qeveria ka deklaruar se vetëm për 2022-shin ka shpallur masa me vlerë prej 12 miliard euro, nga të cilat 11.3 miliard kanë shkuar për subvencionin faturave të energjisë elektrike dhe gazit natyror për familje dhe bizneset.